Në vitin 2019, strategjisë shtetërore kundër korrupsionit i kishte kaluar mandati. Për gjatë 5 vjet në vazhdim, qeveria nuk arriti të hartoj këtë dokument që konsiderohet i rëndësishëm veçantë. Vetëm në muajt e fundit të mandatit nga qeveria thonë se kanë gati këtë dokument, por se për të finalizuar u duhet ende kohë. Qeveria ka hartuar strategjin shtetërore kundër korrupsionit me mbështetje të partnerve. Aktualisht jemi në fazën e adresimit të komenteve të fundit nga partnerët. Menjëherë pas adresimit të tyre, strategjia do të dalë në konsultime publike. Nga vetë institucioni që lufton korrupsionit, me gjithat vlerësojnë se procesi është nëmblerësuar. Agjencia nuk ka pasur që atë monitoron ashtu si që ka detyrë të vetën, e dytë ndoshtë përpjekjet edhe pse kanë qenë jo të vogla për parandalimin korrupsionit apo luftimin, nuk kanë qenë të orientuara strategikisht për të arritur më shumë qëllime. Andaj mungesa e dokumentit për kaq vjet po konsiderohet si dështim. Fatkeqësisht, qeveria e Republikës së Kosovës për herë të parë ka pas obligim që të hartoj këtë strategji, do të thotë me ndryshimet ligjore, kjo kompetencë ka rënë mbi qeverinë e Kosovës dhe në këtë aspekt mund të them me përgjithësi plotë se qeveria ka dështuar në hartimin e një strategjie. Në një farë formë kjo e jep një farë përshtypje nëse vetë qeveria ka ditur se si do ta luftojë korrupsionin apo jo. Deri tani strategjia shtetërore kundër korrupsionit hartuar nga Agjencia për Parandalimin e Korrupsionit, ndërsa tani është në kuadër të zyrës së Kryeministrit.